Babai i erdhi Martina i zbulon emrat, ja kushe do të vdekur djalin tim. Shtukja e të shumë kërkuarit të drejtësisë, Ervis Martinajt, është kthyer tashmë në një telenovel të vërtet. Ka një dyzim të fort për mes një ekzekutimi të mundshëm apo për një skenar tërheqje nga aktiviteti i zakonshëm. Baba i Ervis Martinaj ka folur për mediat ku tregon se nuk ka shpresa për të gjetur të birin gjallë, por një herë është ai shpreh se nuk është hapur asnjë mort në banesën e tij për Ervis Martinaj. Ne jemi në një situatë jo të mirë, ndodhemi në momente zie. Shtëpia ime, më falni, është në morgë dhe ka hapur dyert për ngushëllim, pasi un kam humbur nipin tim brilantin. Në këtë shtëpi nuk ka asnjë morgë të hapur për djalin Ervisin, megjithëse shpresat e mia për gjetjen e tij gjallë tashmë janë shuar plotësisht, tregon babai. Sipas të moshuarit, njerëzit që e kërkonin dhe kanë financuar vrasjen e Ervis Martinaj janë i shokët e tij më të afërt që ai i ndihmoi dhe i pasuroi me para, dhe tashmë të gjithë bashkë u kthyen kundra. Nga Dokli, Reçët, Dukat e grupet në Tiranë dhe grupi Vlorës kanë kërkuar në mënyrë të vazhdueshme vrasjen e tij, dhe gjatë kësaj kohe ia vranë të gjithë shokët, pohon babai i tij.